Çfarë solli të re kjo protestë? Kishte diçka ndryshe nga protestat nëse zgjuten të fundit të datës 20 të shkurt, duke nisur pikë së pari edhe nga masiviteti, një protestë që kishte më shumë vende bosht se sa planet që sillnin dronët. Sipas mendimit tim, domethënë kjo protestë nuk e realizoi qëllimin që për cilën është thirrur. Kishte një qëllim. Cili ishte sipas teje? Unë mendoj që ka qenë testimi i leadershipit të Zotit Berisha, pra me marrjen e vulës dhe logos dhe me institucionalizimin e leadershipit të tij, ka qenë një test tek demokratët për të parë pjesëmarrjen sa do t'i përgjigjeshin realisht këtij vendimi të gjykatës së apelit dhe thirrjes së tij. Mesazhet janë të njëjta, janë të njëjtit protagonist, në të njëjtin pozicion, në të njëjtat mënyra, madje kjo protestë dhe këta protestues do t'i kenë zili protestat e Lulzimbashës, të cilat për hir të vërtetës kanë qenë shumë masive, shumë agresive, shumë të zgjatura në kohë. Prandaj e parë, po thuajse këta qytetarë se Lulzimbasha vet protesta nuk kanë bërë. E parë leadershipi, unë flas për lideri, nuk flas për individ. Edhe në këtë rast leadershipit ju referova te Zotit Berisha. Pra, në kohën kur PD-ja ishte institucionalizuar, protestat ishin më të mëdha. Lind nevoja tani dhe demokratët dhe veçanërisht Zoti Berisha duhet ta ketë parasysh sot si asnjëherë tjetër për të krijuar një strategji se si të bashkohet këto fraktura që ka sot Partia Demokratike. Dhe gjithë thelbi dhe mesazhi i kësaj është pikërisht dështimi në numra i kësaj proteste. Është një protestë krejtësisht modeste, me të njëjtën retorik, me të njëjtin protagonist. Pra nuk ka asnjë lloj risie dhe asnjë lloj lajmi këtu. Nuk besoj se do konsideroni këto lloj molotove lajm. Kështu që mund të prodhohet vetëm të arrestuar, se në thelbi në risi nuk ka sjell asgjë. Megjithatë, tashmë është një këmban alarmi për leadershipin e Partisë Demokratike për të reflektuar thellë dhe për të krijuar jo vetëm rrugë bashkëpunimi, pra që të tjerët të vinin si fraksion i përfaqësuar, jo si delet tek vathi, por dhe të hapi partinë dhe të ndryshoj retorikën. Ti përshtatet PD-ja pritshmërive që ka, jo vetëm elektorati, por edhe gjithë shoqëria shqiptare. Tirana e ka bojkotuar masivisht. Tirana e ka bojkotuar masivisht. Në qoftë se demokratët e Tiranës, njerëzit që janë mazhërancë me këtë qeverisje, do t'i bashkoheshin kësaj proteste, kjo do t'ishte masive.